Përpara se ta përcjellim në fakt artistin ton, për kënaqësinë e Why Not, kemi dhe bandën këtu. Do bëjmë diçka të vogël, improvisojmë diçka, bëjmë çik të këngën tonë deri të fundit. Okej, e bëjmë. Për çef. E bëjmë. Yes, Why Not. Okej. Okej, trim. Okej. Skena për ty. Sa e bukur, ko ka lirë, ko ka busi kukur. Ajo është lumtur, kremoj si me ka flutur. Shumë nuk ka marrë malin me t'i pur gust me la pelo. O me lot ashtë një ajo si me kon Rafaelo. Kej qa bënoj për ty o fustani bat, bat, bat. Kej qa bënoj për ty o se tu me t'man. Let it rain, let it rain. Sute saj mu kur sëm rain. Sute saj mu kur sëm rain. Jo, jo. Sjëm rehat pa ty i ki viti, viti, viti. Ku jetash se ty po t'priti, priti, priti. Sa t'kom dash ju se ti, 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 ti. A vjen prap jeta jam, je veç ti. Bravo, mersi.